Një akt i paprecedent të dhuna u regjistrua pas ditën e sotme në ambientet e gjykatës administrative ku gjyqtari Astrid Kalaja u qellua me armëzjarri gjatë seancës gjyqësore dhe humbi jetën. Ngjarja ndodhi në momentin që gjyqtari po shqyrtonte një çështje administrative për kundërshtim të veprimeve përmbarimore. Sipas të dhënave paraprake, autori i dyshuar Elvis Shkambi është futur e armatosur në sallën e gjyqit dhe ka qelluar në drejtim të gjyqtarit Kalaja. Nga të shtënat mbetën plagosur dhe 2 persona të tjerë, babe bir, Rakip dhe Ervis Kurtaj, të cilën ndodhen në spital jashtë rrezikut për jetën. Menjëherë pas ngjarjes, forcat e policisë kanë ndërhyrë dhe kanë vënë prang autorin e dyshuar, ndërsa arma e krimit është sekuestruar. Ende nuk dihet si ka mundur i dyshuari të hyjë armatosur brenda godinës së gjykatës, ndonse në hyrje ndodhet detektori i metaleve dhe kontrolli i sigurisë. Sipas burimeve hetimore, Elvis Shkambi është në konflikt të gjatë për pronën në zonën e Shkodrës, një çështje që zvarritet prej vitesh nëpër gjykata. Ai kishte pretenduar publikisht, madje edhe në një emision investigativ, se një provë që ai konsideronte të tillën i është uzurpuar me dokumente të falsifikuara. Shkambi kishte fituar fillimisht në shkallën e parë, po më pas gjykata e apelit i kishte kthyer çështjen për gjykim për shkak të mungesës së disa dokumenteve në dosje. Pikërisht kjo çështje dyshohet të ketë qenë dhe shkaku që e çoi autorin drejt aktit ekstrem, duke kthyer sallën e gjyqit në skenë tragjedie. Autoritetet kanë nisur një hetim të gjerë për zbardhjen e rrethanave të plota të ngjarjes, ndërsa Ministria e Drejtësisë dhe Këshilli i Lartë Gjyqësor kanë dënuar me tone të ashpra aktin, duke cilësuar një sulm të drejtë për drejtë ndaj drejtësisë shqiptare. Trupi i gjyqtarit Astrid Kalaja është dërguar në morgun e Tiranës për ekzaminime mjekoligjore, ndërsa tronditja në radhë të gjyqtarëve dhe stafit të gjykatës është e thellë pas këtij akti të pashembullt në historinë e drejtësisë shqiptare.